po ngjyrat janë pikërisht e verdha, jeshilja e smeraldit, jeshilja e fortë, shoqërovi 2020-ën, 2021-shin dhe pse jo dhe 2022-shin. Po një nga koloret më specifike që do keni parasysh për 2022-shin është pikërisht kolori livandos. Domethënë ajo e tamam livandos, domethënë ngjyra viole hapur, ai do jetë kolori më në modë, që do jetë kryesisht tek palto, xhaketat, pse edhe te fustanet, dhe te pulovrat, te thurja e trikove. Livando do jetë një mund të jetë është rikthyer moda direkt në një kolor in dhe që të imponon.